Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Çifti drejt ndarjes, Bardi drejtohet Sarës, një ish dashur ta sollon brenda dhe tjetrin në dron. Sara dhe Bardi duket se po shkojnë drejt ndarjes në shtëpinë e Big Brother VIP. Pas spektaklit të dieshëm ka qenë Bardi ai që i ka kërkuar hapësirë Sarës. Në debatin sipër, Sara tha se ai nuk di të jetë mirëkuptues ndaj saj. Ktu Bardi nuk duroi dot, më duke listuar disa nga situatat me ish dashurin e saj dhe se i ka duruar për shkak të ndjenjes që kanë për njëri tjetrin. Kjo e revoltoi akoma më tepër Sarën, e cila ju drejtua këngëtarit duke cilësuar si një njeri të ndyrë. Se arrin të përmendësh këto gjëra, është shprehur ajo. Ndërkohë fjalët e Bardhit ishin: "Jam mirëkuptues, jam një djalë që të ka mirëkuptuar që eksin të kanë sjellë brenda, të sjellin eksin tjetër me dron, e mban dhuratën e eksit në dorë për ditë. Tregova që ke qenë shtatzën. Jam shumë mirëkuptues unë që në secilin prej këtyre rasteve, më ke përqafuar dhe më ke thënë që jam shumë i kuptueshëm." Është shprehur ai Sarës. Jepni mendimin tuaj, kujt i jepni të drejtë në këtë rast, Bardhit apo Sarës, dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.